Ato ka ardhur të vizitoja dhe deputeti vetëvendosjes Armen Muja, i cili vjen po ashtu edhe nga komuna e Mitrovicës, atë e kam fare pranë meje, ku ishte edhe ma herët faktikisht në magistralen e cila qënë në drejtim të Jarinjes, ku ishte vendosur edhe post bloku i policisë. Zotri Muja, faleminderit për kohën, pse vendoset sot vinit vizitoni qendrat e votimit në komunën e Leposavicit? Në fakt, jo vetëm sot, por shka një javë të më që kemi qarkullu kënej, është e kemi për detyrë se mendoj që këto zgjedhje me gjithë telashet që ekzistojnë, mendoj që është një hap drejt demokracisë, një hap drejt zhbërjes së influencës së shtetit serb në Kosovë. Kjo është rëndësishme ndalja, pse është rëndësishme ndalja në këto zgjedhje. Ka pas dilema që nga viti 2021, kur në ofertën tonë kemi qenë që në nivelin qendror s'ka më Serbia ose Rashka, koalicionet qeveritare nuk kanë më kriju në Rashk, sikur se tash edhe në zgjedhje lokale, por Leposavec vendoset Leposavec, për Mitrovicës, komune veriore të Mitrovicës vendoset atje. Nuk kemi nevojë që Rashkat na përcaktojë neve fatin e këtyre banorëve edhe shërbimet komunale. Mirë, po që shëshini faktin daljen e ult qytetarëve, sidomos atyre të serb të kësaj komune, por edhe komunave tjera që janë zgjedhje dhe faktikisht edhe largimin e Jablanovic nga gara për kryetar komune. Tash në diskutimin me banorë ne kemi mësuar që shteti serb ka qenë në forma ndryshme të presionit ndaj banorëve të komunitetit serb, mirë po e vërteta është që ne kemi bërë përpjekje maksimale që të ketë pluralizëm politik, vërtet ajo është e rëndësishme si çdo vend tjetër të Kosovës. Në Serbi jemi mësu pak me atë logjikën e partisë shtet, ndërkohë që tash edhe kjo pjesë e Kosovës gradualisht do të kyçet në proceset e demokratizimit dhe normalizimit të shoqërisë. Mbas kësaj dalje deri në këto momente, çu shpritni me përfundu ky proces zgjedhor? Unë pres me përfundu qet, nuk ka, nuk pres eskalime. Aja që ka është të rëndësishme që nga hona ndej duhet me u mi përvil durë të me punu për banorët kësaj, dhe që një këto fshatra shqiptare kanë qenë komplet të neglizhuara, edhe banorët shumicën e kohës kanë jetu në mshirën e fatit. Është kove të fundit kemi fillu të rikëthemi që nga kjo rrugë, e cila nuk ka qenë më heret, edhe ka qenë shumë shtirë të përtot këtu, edhe këta banorët ka nevoj për përkujdesi komunal, disa qështjen komunal, disa qështjen qeveritare. Por sa qytetar